Hey, super fëmijë, është koha juaj. E jemi të dëgjojmë së bashku një histori të re, që do t'ju çojë në një vend ku do të takoheni me miqtë të rinj dhe ku ndodhen shumë aventura. Dy motra dhe vllai i tyre ishin të pandar nga njëri tjetri. A e dini se për cilët po flas? Po flas për Martën me plot idera dhe gjithmonë lëvizje, për Marien e qetë dhe pak e turpshme, dhe për Lazarin, vëllain e tyre besnik. Të tre donin shumë Jezusin. Kur shkoi me dishepujt e tij në Betani, ai i vizitoi në shtëpinë e tyre. Zakonisht kishte gëzim në shtëpinë e vogël, derisa një ditë Lazari u sëmu rënd, pa patur ndonjë arsye të fortë. Maria e qëndroi te koka me lot në sy. Vëllai ishte shumë i smurë dhe nuk fliste fare. I mbante sytë mbyllur gjatë gjithë kohës. Kur u fut në derë, Marta u trondit kur pa fytyrën e zbet të vëllait të saj. Mari, nuk mund të rrim më kështu. Jezusi është i vetmi që mund të ndihmoj. Do t'i dërgoj një mesazh atij më një herë. Pasi kishte vrapuar pa pushim, lajmtari e gjeti Zotin Jezus në lumin Jordan. Jezus, eja shpejt, më dërguan Maria dhe Marta. Lazari është shumë i sëmur, eja shpejt për ndryshe a i do të vdes. Zoti Jezus i donte të shumë që të tre. E me gjitha të nuk shkoj me njëherë sa po dëgjoj lajmin. Ma dje që ndroj me dishepujt e ti, aty ku ishte, dhe pritit kalonin edhe disa dit. Ejani, tani do të shkojmë. Lazari është një gjumë, do të zgjoj atë. Nësa ai është në gjumë, atëherë së shpejti do të jetë mirë përsëri. Kisha parasysh diçka tjetër me fjalën në gjumë. Lazari ka vdekur. Ka vdekur? Gëzohem që nuk isha aty. Për shkak të kësaj, ju do të mësoni të besoni në mua. Dishepujt nuk e kuptuan fare se çfarë po ndodhte. Lazari kishte vdekur dhe Jezusi ishte i gëzuar. Por çfarë duhet mësojnë nga kjo situatë ata që besojnë tek Jezusi? Apo kërkonte Jezusi që njerëzit i besonin edhe kur ndodh diçka e keqe? Edhe atëherë kur njeriu nuk arrin ta kuptojë se çfarë po ndodh? Lazarin e varrosën. Maria dhe Marta qanë shumë. Kishin ardhur shumë njerëz që u bashkuan pikëllimit të tyre. Dhe e donin t'i ngushëllonin të dy motrat. Nuk e di për ju, po mua m'pëlqejnë shumë sfidat. Ndaj po ju jap një detyrë të vogël. Po ju lutem mendojeni pak edhe po ju bëj një pyetje. Çfarë do të bënit nëse Jezusi nuk do t'i përgjigjej lutjes suaj më njëherë dhe nuk do t'ju ndihmonte në situatën që po kalonit? Çfarë do të bënit ju nëse ai do të lejonte që të ndodhte gjëja më e keqe që mund ta imagjinoni? A do të besonit përsëri tek ai, pavarësisht nga ajo që ndodhi? Ju lutem mendojeni për këtë dhe mos harroni. Në radiodramën tonë të erës ardhshme, do të vazhdojmë me historinë tonë. Super fëmijë, këtu përfunduan edhe minuta tona për sot. Mos harroni të na ndiqni nesër në të njëjtën orë. Këtë histori mund ta ndiqni edhe në kanalin tonë YouTube, Radio 7 Albania, dhe në website radioviz7.net. Nëse ju pëlqeu historia, na shkruani në fëmijë@radioviz7.net.